Welcome back to my channel! Hi! How are you? Kjo ishte tentativa ime për të kopjuar intron e Jeffree Star. Shikoni? I'm so excited! Që shikoni nga kutia Rose dhe gjithashtu dhe nga titulli, sot do të bëj një review të produkteve më të reja të Jeffree Star Cosmetics, që janë The Concealer edhe The Powder. Si fillim dua t'ju tregoj vjen një kuti të tillë, shumë të bukur, edhe the paper bag rose, shumë e bukur. Dhe kjo ishte këtu, ishte një kuti mjaft e madhe në fakt për concealer. Për shembull unë kam këtu një concealer të Wet n Wild-it. Dhe edhe the powder. Atëherë, t'ju tregoj me... do t'ju tregoj tani si duken. Pra, kjo ishte... Kjo është kutia, si të shikoni ka një paketim holografik. Këtu ishte ngjyra, që unë jam C2. Dhe kjo është kutia e pudrës. Kjo është ngjyra Fair. Këtu thot Jeffree Star Cosmetics. Dhe këtu thot Weightless, Flawless, Ultra Fine. Set your life into place. Edhe creasing who can't relate. Edhe paketimi është një velvet i but. Ndërsa kjo është plastike, komplet do me thënë. Kjo është pudra. Me se keni parë video të tjera review të këtyre produkteve, është thënë shumë që concealer-i nuk ka fare aromë, ndërsa aroma edhe baking powder është si sugar candy e tjerë dhe okej, tani jam plotësisht e vindur dhe dakord me ata që thonin që është si bambuk sheqeri, ose si flok sheqeri ato rozet që i marrin të liqeni. Është fikse ajo. Okej, është aromë shumë e mirë. Dhe ka këtë formën këtu që mund ta mbyllësh, kjo nga transporti ka lëvizur pak, e mbyll dhe nuk kalon më pudër të këtë pjesa. Dhe si për momentin e mbyllim, unë nësë që shikoni, nëse vutëre do me thënë, unë vendosa këtë gjaketën rozë edhe mundova që të dukem sa më shumë e inspiruar nga Jeffree Star. Me që his whole aesthetic është rose. Dhe concealer-in të atërgoj nga afer. Shkoni pak sa e bukur që është. Sa e bukur që është kë concealer. Ka këtë majën këtu shumë e bukur. Dë logot e Meryl të Jeffree Star. Edhe... Më kujton duket prasi një shkopa gjikë si që mund të amendoni. Por paka shumë edhe si Sailor Moon. Kjo gjëja këtu është në mpret, si që nuk e një dëgjuar. Thuhet që kjo concealer, përshka këtu formës, si një formë në loti, më nda të qëve ndo së kështu, ka dhe një pik të brëndshme, që lejon furqen, që të mbaj sa më shumë produkt brënda. Gjithë si jo nuk dhe përdor të gjithën, pasi jemi sigur që nuk më duhet, do të vendas concealerin vëtëm tek pjesa e rafëve, të cilët në fakt sot nuk i pas kam daj që keq. Dhe të shohim se si do të duket, wow, okej, që nga pak e bardhë, kjo është ngjyra C2. Dhe si që fash, nuk duhet ta exageroj. Ndës pa këtu. Dhe duket që furqa ka plot e për plot produkt akoma. Unë me ndoj që do ta lëm me kaq, sepse nuk e kam të nevojshme dhe po e vendosa në pjesët e tjera të fytyrës, e di që do më bëhet fytyra shumë e thatë. Njërën do të bëjmë me furqë, tjetërën do të bëjmë me beauty blender. Të ndosë të bëjmë dy anët e beauty blender, që nga shumë e pigmentuar. Po e hap pak me furqë. Duhet të them që u lidhë shumë mirë me foundationin, nënë si që patë, përdojra foundationin e Revlon Color Stay, i cili nuk është në Shqipëri, do doja shumë të asilin e Revlon në Shqipëri. Ani du të marrë Beauty Blenderin, edhe duaj që ta përhap pak,
Ndërko besoj du të kalojmë shumë shpejt të kësiri tjetër në mënyrë që mos të thahet. Okej, okay. Tani që po e përhap me Beauty Blender, normalisht Beauty Blenderi e thit një pjesë të concealerit. Të kjo anë, nëse shikoni, kam pak këtu një zonë pak të erët, që të thotë që du të marrë pra pak concealer edhe të mundojmë të ambulloj. Nësa këtu është bërë një korektim shumë i mirë. Gjithmonë, qëfar kam kuptuar, qëfar kam mësuar unë nga përdorimi i korektorit, është që nuk duhet të vëmë shumë edhe të vendosim shtres mbi shtres korektori. Në rastin tim që duhet thjesht të korrigjoj këtë pjesë, e vendosa vetëm aty ku duhej, edhe tani e përhap pak, në mënyrë që të bëhet e një trajshme, edhe rrethe për qerëk thonës ku doja, e që tani është në regull. E lëm pak të thahet, edhe direkt do të vazhdoj me the setting powder. Po shoj që këto dy kanalet këtu të syve, që janë gjithmonë shumë të erët, nuk janë fare të erët tani janë bërë të barë, edhe dua shpejt le ta fiksojnë me pudrën. Është aq e bukur sa unë nuk e di, do mundojmë të gjendë një vend tek vendi aty ku mbaj make-upin, që të duken sa më të bukura të ekspozuara. Po e marrë pak këtu, edhe do t'a përsej. Gjdo likuit, kur bëhet mat, e rësohet pak, edhe po shoj që pak i që po e fiksoj këtë korektorin, si kur ja hoqi atë të bardhën e fort që kishte kjo një gjurë për mua, edhe mendoj që u bë shumë naturale. Ne i fiksoj pak edhe pjesën e sytë. Tani qëfar ka ngellur, po presoj pak pjesën tjetër të fytyrës, se unë s'kam shumë nevoj për pudrosi të fytyrës. Tani që dukem si një, nuk e di do me thë, një flok dëbore, mendoj që është koha që ti vendosim pak ngrohtësi fytyrës, edhe do të filloj duke përdorur paletën e Give It To Me Straight. Fakt tani që po e mendoj, është e gjitha në temë, më dhe e mendova që duha të vendosim se ngjyra rozë, po edhe packaging i bardhë, luxurious. Okej, do të bëjë diçka të shpejtë me këto ngjyrat, mos të mërzis, edhe shihemi pas pak. Si të shikoni, sytë vendosa pak diçka, do të përdorë the blush White Hello, që kam përdorë shpesher këto kote fundit, edhe let put some warmth into the face. Ky blush i Colourpop është mjaft i bukur, në fakt mjaft i mirë. Dhe unë me vendos gjithmonë kështu blushin. Përgjithsisht nuk përdor edhe blush edhe kontur. Nëse përdor blush, nuk përdor kontur. Dhe viceversa, vendos në këtë mënyrë e cila formon gjithashtu edhe një tip konturi. Dhe nuk e vendos kështu. Everyone it's on. Kam vendosur highlighter, mi tani u kujtova që unë s'kam vendosur highlighter. Do përdor highlighter në Pixi. Shëllën me këtë beshëm, duke që e ka marrë seriosisht video. Bëra make-upin, mendoj që duket okej, duket pak romantic, maybe, do shta, nga da tuk e o parë të këpi finderi. Atëhere, mendimet e mija finale për këtë të dyjat. Unë kam një lukur të tha dhe mendoj që vendosja e pudrës nuk është gjithmonë në favoritim, pra ndaj vendosja edhe një fixing spray. Korektori po më habit shumë të thetë të drejten, pasi nuk e duket si kur është bërë njësh me lukurën, edhe përveç këtu që nuk arrita ta vendosja mirë, herën tjetër do të pokujdesem që ta vendos mirë që në fillim, pasi si që thash, kur vendos disa shtresat të korektorit, unë duke patur një lukur shumë të thatë, si kur nuk meren vesh edhe lukura i me thatë del gjithësi, këtu për shumë po më përqenë shumë, është bërë njësh me lukurën, nuk duke lukura farase pudrosur, edhe pse ka vendosur pudrën. Gjithsesi, në një mendim kështu të plot, le të themi, mendoj që janë produkte fantastike. Me zi pres t'i përdor akoma më shumë, ju do më shikoni t'i përdor në video të tjera, dhe në gjithashtu do t'ju tregoj për sëri se si ndihem unë edhe të këtyre produkteve. Janë aq të bukura, janë dy produkte shumë të bukura për t'u vendosur në display, pra tek tavolina e make-upit, për shumë lapa t'u këmbaj
gjërat kryesore, jewelry etj. Është një kënaqësi ti kem. Kështu që mendoj që mund ta mbyllim me kaq. Uroj t'ju ketë pëlqyer kjo video. Mos harroni të bëni like edhe subscribe, pasi do keni video të tjera me produkte të huaja amerikane më së tepërmi, try on, reviews edhe shumë të tjera. Faleminderit që më ndoqët, edhe të shihemi në videon tjetër. Mua.